Kryeministri Sali Berisha akuzoi kryetarin e Partisë Socialiste se me modele marksiste taksimi kërkon të rënojë biznesin. Këtë deklarim zoti Berisha e bëri pasi njoftoi miratimin e qeverisë të programit të ri fiskal, program që shtrihet në 2 vitet e mandatit të ri qeverisës. Ndaj dhe kryeministri ftoi qytetarët ta votojnë atë në 2013 për shkak se bazohet në një rritje të re të pagave dhe pensioneve, rritje të ardhurave dhe ulje të papunësisë. Qytetarët shqiptar do kenë shansin e madh të votojnë për këtë program. Unë duhet të informoj shqiptarët në një dhënë. Ky sulmi që bën Shoku Rama, tani kur del me platformë marksiste, s'mund t'i thosh zoti se ofendohet. Shoku Rama me taksen marksiste tek fidelët e tij është i tëri i motivuar nga ndjeja personale, inate personale dhe atavizma të klithmes së të parve. Sepse çfarë faktor statistika? Në Shqipëri, 40% e vendeve të punës janë të krijuara nga 1% e bizneseve. Dhe hajde burra tani tu bie me topin marksist këtyre që të shkatrojmë me qindra dhe mijëra vende pune. Kur nuk do të ndodhë. Ne në këtë program të 2 viteve të para të mandatit që vjen, jo që nuk parashikojmë rritje të taksave, por parashikojmë rritje të rrogave. Jo që nuk parashikojmë rritje të taksave, por parashikojmë rritje të pensioneve. Jo që nuk parashikojmë rritje të taksave, por parashikojmë rritje të ndihmës ekonomike. 2 gjëra do të shoqërojnë këtë program: rritja e të ardhurave dhe ulja e papunësisë. Gjatë mbledhjes së qeverisë, kryeministri kërkoi një ridimensionim të programit Brain Gain, i cili synon të rikthejë në Shqipëri akademike e intelektual, që prej fillimit të tij në vitin 2006 në bashkëpunim me Zyrën e Kombeve të Bashkuara PNUD, programi ka shënuar sukses. Deri tani kanë përfituar 140 persona, të cilët kanë studiuar në shkollat më të mira jashtë vendit. Mendoj se Ministria e Arsimit duhet të ndërmarrë së pari një dialog me universitetet publike dhe private dhe të arrijë në një marrëveshje me to për një nxitje fuqizim të ri të këtij programi. Po kjo për administratën është e domosdoshme të zgjerojmë pozicionet që mund të ofrohen këtij kontingjenti. Këshilltarët e zyrtarëve të lartë duhet të përfshihen në programin e Brain Gain të ministrave, këshilltarë të drejtuesve të agjensive kryesore të vendit, të enteve kryesore rregullatore, për zbritin e tyre të butë në Shqipëri janë të domosdoshme. Angazhimin e tyre online ose part-time kur ata nuk mund të vinë. Qeveria miratoi 2 ligje të reja në fushën e hidrokarbureve, të cilat kompletojnë procesin e privatizimit të Alpetrolit. Kryeministri garantoi se qeveria mbetet e vendosur që menaxhimin e ekonomisë t'ia besojë sektorit privat, si garanci për më shumë eficiencë.